Edhe si vjet, pritet të mbahet panajri i punës, qëllimi të cilit është të lidh bizneset me punëkërkuesit. Në bashkëpunim me Gizin Gjerman, Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik po organizon këtë panajër në të cilin së paku 20 biznese do të marrin pjesë dhe pjesëmarrja e tyre është falas. Si për kras kryesore kemi Gizin Gjerman, mirë po jemi duke bashkëpunuar dhe me disa aktarë tjerë si që keni parë dhe postimen, është Oda Ekonomike në Ferizaj, është Fakulteti i Shkencave të Aplikuara apo USHAF dhe është edhe Shoqata e Përpunimit të Druret. Ky panajër si qëllim kryesor është punësime apo rritja të punësuarve, kryesisht punësimi të rinjëve dhe pritet që të marrin pjesë të gjitha bizneset e lamive të ndryshme, dhe më thonë nuk është e kufizuar. Të gjitha bizneset që janë të interesuara mund të marrin pjesë dhe e kemi cikur edhe në postim që pjesëmarrja është falas, dhe me thonë nuk kanë me pagu kur gjo, vetëm pjesëmarrja e tyre është e rëndësishme për ne. Deri me datën 13 mund të aplikojnë bizneset që janë të interesuara, nuk kanë diçka vetëm për shembull duhet emri mbi emri i bizneset edhe pastaj vazhdojmë ne sepse normal numri është i kufizuar. Pritet që të marrim mbi 20 biznese pjesë, mirë po varet prej interesimit, sa më shumë biznese, më shumë ofrojmë edhe një mundësi. Si vjet pritet të ketë ndikim ky panajër direkt tek punësimi, pasi ka shumë biznese aktualisht që kanë mungesë evidente të punëtorve. Këtë vit prisim edhe kemi pritshmëri më të mëdha, për arsye se ky vit është cilësuar si mungese punëtorve, sidomos të rinjve, dhe duke u bazuar që edhe po kemi ikje shumë të mëdha, atëherë prisim që ka me pos shumë a shumë sukses, se dhe bizniset të cilat kemi kontaktuar ose na kanë kontaktuar, kanë treguar që qëllimi kryesor i tyre nuk është vetëm reklamimi i biznesit, mirë po është punësimi i të rinjve, sepse kanë mungesë të fuqisë punëtore. Ky panajër do të mbahet më 18 tetor në Ferizaj.